Kam Altin Goxhaj në studio, ka ardhur në mënyrë të zhurmshme. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Okay. Mirëmbrëma, do të flasim për për atë që po ndodh në Amerikë. Nuk e kam informuar me qëndrimet e fundit të Altin lidhur me atë që ndodh në Amerikë, por kam përshtypjen që me siguri unë dhe Altini ndajemi. E ti këtë përshtypje ke? Unë kam marrë kollarën e kuq që sot të Trumpit. Kjo është për solidaritetin me Trumpin. Ok, për gjitha ta që nuk janë familiar me lajmin, Trumpi dje në Florida, është paraqitur në një gjykat federale, sepse është akuzuar dhe akuzat janë të natyrës federale, nuk është si akuza që ishte në New York, që ishte, le të themi, e distriktit të New Yorkut, është një akuz federale, është hera e parë që një ish president akuzohet, si thuash, në këtë mënyrë, për një krim federal, Trumpi që të qoftë ka shkuar aty, ka ndedur urt, si thuash, edhe pastaj ka dalë dhe ka shpërthyer me mbështesit e vetë. Kjo ka qenë ngjarja, e sintetizova mirë? Ja. Jo? Se the gjysmake. Hera e parë që i bëhet në Amerikë një presidenti, po, me akuzë federale, për cilin akuza? Që ka përdor dokumente sekrete. Po nëse po të bëhet presidenti, zë ketë pa ato sekrete në dorë? Që do thotë, i kishtë ato sekrete, i ka, do t'i ketë. Që do thot, nuk mund të besohet dot që ka bërë një krim federal, po shtjesht një luftë e deep state-it, atë që kemi diskutuar edhe kur kam keftuar në tetor, që Amerika sot i ngjan Shqipërisë. Po pse i ngjan Shqipërisë? Sepse nuk ka më një shtet federal, ka një shtet komunist federal në kuptimin e të majtës federale, e një shteti tashmë që është parti dhe që nuk ka më asnjë standard minimal që ka pasur 230 vjet. Ndalem dëgjoj, këtë janë gjëra që kam dëgjuar vazhdimisht këtu nga Breitbart, nga trumpistët, republikanët. 49% e amerikanëve, sondazhet e CNN-it besojnë që është një qendrim krejtësisht partiak politik dhe krejtësisht instrumentalizuar. Ndalem pak tek ti ke formim juridik? Unë jam avokat. I avokat. Atëherë, ne kemi një akuzë konkrete. Më duk pak e çuditshme mënyra se si e arsyetuat, le të themi, pafajsinë e Trumpit. Ai ka qenë president, ai i ka pasur të sekretet në dorë, tani nuk ka ndonjë gjë dhe mund t'i marrë me vete. E para punës i ka pas sekretet në dorë kur janë dashur dhe janë çuar aty. Ai nuk është se ka memorizuar, le të themi, kodet e bombave bërthamore. Po, e ka shpjeguar që i ka deklasifikuar vetë. Gjithë. Ka të drejtë si president. Trumpi ka thënë që unë mjafton ta mendoj që opton po e deklasifikoi dhe ai quhet deklasifikuar. Po fiks, e ka deklasifikuar. Ai vetë ka deklasifikuar. Po ti duhet të kesh të parasysh që çdo krim, që të quhet krim, duhet të ketë dhënë subjektive, do të marrë në objektive. Subjektivi është keq përdorimi. Pra, ky akuzohet për spionazh, pra dokumente sekrete, ndërkohë që ky është presidenti i Amerikës, i cili i ka gjasë atë zakonisht për të qenë presidenti i Amerikës. Që do thotë, kush mund ta besojë që për 240 vjet shtet amerikan të akuzohet një president me akuza federale, pse ka dokumenta sekrete të zyrës vet, kur ne e dimë shumë mirë që s'ka pas president në Amerikë pa dokumenta sekrete në shtëpi vet. Po me Obama, po me Bush, po me Clinton, po me të gjithë. Ti kishe 30.000 emailet e Clintonit që i matë e ke kompjuteri personal. Akuza nuk është vetëm kaqë. Po qa ishte? Akuza është edhe që në i moment sektuar, FBI, apo nuk e di kusht tjetër, apo gjukatat, i kanë kërkuar që ato, apo arkiva e shpizbardh, i kanë kërkuar që ato dokumentat që i kanë marrë t'i kthejmë mbrapsht, edhe nëse do ishin kthyer mbrapsht, ne nuk do këshim sot një proces penal. Do ishte mbyllur gjëja. Pa i ka insistuar, jo, nuk u a kthej. Jo, nuk është tamam kështu. Në moment që arkiva është instrumentalizuar për t'i kërkuar, nga akuza e prokurorisë, pra nuk ka ndodhur shkaku dhe pasojas që dhe ti. Pasoja ka filluar tek zyra protokollit. Fillimisht ka qenë ke akuza, a protokolli pastaj kërkoi mbasi filloi hetimin e FBI. Ka përshtypjen që nuk e di mirë. Jo, po vetëm këtë që e di mirë, ta them pse. Historia fillon me hetimin e FBI-t në shpinën e tij në Florida, që kishte shpinën e golfit. Dhe më pas doli historia e protokollit që u kërkua pikërisht për të bërë inventarin. Dhe Trumpi tha, jo, inventarin do e bëni këtu ju. Hajdeni këtu po deshët, qofse doni të vini. Dhe Trumpi në gjithë histori është i akuzuar politikisht nga një shtet, i cili sot është parti, që është Partia Demokratike. Dhe un kam pas shumë dyshime pse Trumpi e lëshoi ashtu pushtetin në vitin 2020.
Këto 4 vjet, këto 3 vjet është kuptuar pse. Trumpi ka kuptuar që s'mund të ishte president i një Amerike me një shtet totalisht kundër, një shtet federal totalisht kundër. Që ishte i gjithë i obamizuar, që nga koha Clintonit filloi ai proces, po kohën e Obamës u bë i gjithë një shtet absurd i agendave liberale. Gjatë, kjo është një pretendim tani. Po ju keni parë financimet e fushatës. Sa ka paguar? Shteti federal ka, punonjësit federal kanë qenë sponsorë kryesor i donacioneve që kanë dhënë punonjësit e kompanive apo të shtetit në fushatën e Bidenit. Altin, pra gjithë shtetin e kishte kundër. Altin, nuk mund të thuash tani që shteti amerikan është shtet monopartiak tani. Shteti amerikan i sotshëm, siç e thonë vetë republikanët, jo Altin Goxhaj, është një shtet totalisht instrumentalizuar, i weaponizuar, i përdorur si armë politike. Domethënë, është më qenë Shqipëri. Që e thon republikanët, jo, ti nuk e pse ti mund ta marrësh në mënyrë kritike atë, jo të pretendoj republikan. Un jam trumpist kur ishte shqiptar që ishte me Trumpin. Çdo gjë që bën Trumpi, jo, jo. Trumpi ka shumë defekte. Po defektet e tija janë minore, shumë minore, në raport me produktin e tija, i ka ndryshu botën. Pse i ka ndryshu botën Trumpi? Se në sot jemi duke folur bashkë. Pas ka ndryshuar Amerikën, Amerika pas ka gjenë më mono bardia, pas ka ndryshuar botën? Jo, ka ndryshu botën dhe Amerikën bashkë, sepse këto gjëra nuk shiheshin për para. Këto ndodhëshin këshu, si një vrasje bu, si një gru shteti i butë në Amerikë, pak nga pak. Trumpi i vuri stopin. Kuptoj në 4 vjet që ai ishte presidenti shpisbart, po vetëm i shpisbart, jo i shtetit federal. Altini tani ka pretendimin dhe shumë i ngazulluar, shumë i gëzuar që Trumpi ka legjitimuar të gjitha ata konspiracionistë që rrinin kështu skutave nëpër Facebook, rrjetet sociale. Ai ka legjitimuar dhe i ka nxjerr, ky ka qenë dëm më i madh për Trumpin. Për Altini ky është gjëra më e mëshkë. Pika e parë kur ka ardhur Kerry këtu kam dalë mes sheshit me postrin e Soros, si me oktapodin. Kur ka ardhur Nulan, kam dalë mes sheshit, nuk kam fshehur Facebook, kam dalë hapur. Dhe gjithë njerëzit që njohun, shokët e mi etj, që kanë qenë në Shqipëri, kanë dalë hapur. Kudo në Amerikë, Steve Bannon ka qenë hapur. Kanë qenë të gjithë hapur. Problemi ishte që Trumpi na ktheu legitimitetin që na e kishin marrë, duke na quajtur teoricën e konspiracionit. Dhe dikush e ka shpikur fjalën teoricën e konspiracionit? Dhe në çfarë viti është shpikur për të parë? Në ditën që është themeluar Fondacioni Soros në Amerikë, në vitin 1983. Kur ta shpjegoj? Po edhe mos ishte shpikur, do ta shpjegoj unë ardhi. Jo, jo. Këtë ka shpikur George Sorosi, duke i vënë emrin fondacionit vet, Fondacioni Shoqërisë Hapur, bazuar tek libri Shoqëria e Hapur dhe armiqtë e saj. Dhe kush ishin armiqtë e saj? Teoricien e konspiracionit. Pra i shpikun fillim armikun, pastaj fondacionin, sepse armiku i vërtet i Shoqërisë Hapur jemi pikërisht ne, njerëzit skeptik dhe kritik, që arrim të zbulojmë, të kuptojmë dhe të denoncojmë që këtu ka një agent të but për të manipuluar një sistem të tërë dhe për të kthyer Amerikën në këtë turp që ne shohim për kaq vjetësh. Ku është menduar dikur që Amerika mund të bënte këtë që ka bërë sot? Po kujtojmë pak skandalin e Watergate-it. Për çfarë ishte skandali i Watergate-it? Ishte një konspiracion i brendshëm i CIA-s që të akuzonte presidentin më të suksesshëm të historisë së Amerikës, Nixon, sepse ai po përgjoka kundërshtarin. Po çfarë kanë bërë Trumpit? Po çfarë përgjime që kanë bërë? Po çfarë nuk krahasohet historia që akuzuan Nixonin me atë që kanë bërë sot Amerikës? Altin, çao. Që ndërë pretendimi jo që Amerika është shtetë monë partijak, se kështë pretendimi fort. Sot, po kjo është politika e re Trumpit. Kjo është fushat e re elektorale. Dhe gjodë, heqa nga shteti e partis. A i po lufton sot me një fushat e re, që do shosh këtë vit, ja vetëm ta maroj, ti do shosh një fushat fantastike, se si Trumpi, do të shrënjohë deep state-in, ose më sakt, socializmin brenda shtetit, të këtij grushti shteti që ka ndodhur i butë në Amerikë, i fshehtë dhe i pak nga pak, duke përjashtuar të gjithë konservatorët dhe duke marrë vetëm këto neokonset e Bushit dhe duke kthyer në një shtet tipik armë në duart e një partie. Altin, republikanët kanë dhomën e përfaqësuesve, janë komand, kanë pothuajse barazimin në Senat. Kanë gjykatën supreme të Amerikës. Jo. Janë, si kanë? Gjykatën supreme. E kanë, ka i, me emërimet që bëri Trumpi, janë shumicë. Është ekuilibruar. Është ekuilibruar. Janë shumicë republikanë. Është ekuilibruar dhe mos harro që Trumpi ka bërë emërime shumë të dobta kur ka qenë president, për shkak se kur ka ardhur president ka ardhur si aksident historik, si një person që ishte i vetëm në këtë histori dhe kishte një parti totalisht të agendave globaliste. Dhe në atë kohë kur ka ardhur Trumpi, ai ishte pa shtet. Si të shpam staf në shtet. Ajo që bëri Trumpi revolucioni, kanë qenë zgjedhjet 2022-shit në nëntor, që e mori partinë, e ktheu në një parti republikane, nga një parti që ishte e modelit nga këto të agendave dhe të qendrës. Dhe sot Trumpi ka fituar Kongresin, dhe ai Kongres është favor Trumpit, i gjithë siç është, Senati nuk e ka,
Dhe gjykatën humbët humbët senatin vetëm për shkak të Trumpit. Pikërisht, në dhomën e përfaqësuesve. Për fajtë Trumpit fituat më pak se ç'duhet fitonit. Se keni kuptuar. Ai fitoi, fitoi partin, vërtet mori më pak se ç'pritej. Po pse mori më pak? Sepse lufta ishte shumë e fortë që bëri ai dhe kishte kosto. Kostën e paguan me shumë qef, më fal, kur ti arrin ta kthesh partin tënde i Parti Konservatore. Altin. Dhe Trumpi nuk i humbi zgjedhjet. Pranoi riskje të humbjes senatit, pranoi riskje që të mos merrte aq shumë kongresmen, se ç'i duat ata kongresmen dhe ata senator, të cilët janë ata që do agenda liberale globaliste, që janë këta neokonset, ai ka kthyer partin tashmë në një parti Trumpit. Ja. Dhe ky është Trumpizmi. Bëmë një lloj shoft, është shkëmbimi, shkëmbimi i desh. Trumpi humbi sepse vuri kandidat të çuditshëm. Jo. Edhe kandidatët e Trumpit humbi, kandidatët e tjerë që nuk u zgjodhën nga Trumpi fituan. Shumë kandidat. Kandidat që kanë fituar ka pas disa s'është normale. Ajo që ka fituar më shumë në Kongres, dhe këtë duhet të shpjegoj, është që kryetari i Kongresit Amerikan, për herë të parë, është negociuar votim pas votimi që ta jetë nënshkruante deklarata të dorëheqjes paraprake, nëse do të shkelte parimet e kompromisit, si pas partis që ndjek Trumpin dhe jo agendat. Çfarë do thot? Do thot vërtet e kishte më pak numër se ç'do kishte, si thua ti me të drejtë. Po që do ata njerës, kur i ke komplet komprometuar nga agenda e Deep State-is? Edhe faktin që McCarthy u votua disa herë për në kryet të dhomës profesorëve të jenë merë si agenda të liberalëve. Jo. Kjo është dialektika për dhe i partijë. E thash të kundrë, ta them dhe jesë, nuk e kuptove. Unë thash që negocimi votimi ti, që është votuar kushti disa herë, disa të dali rezultati, është një nga sukseset më të bukura të historisë demokracisë së republikanëve, që arritën zë për zë, kongresmen për kongresmen, grupe për kongresmen, që të arritën të negociojnë kryetarin, që ti do rishtë aty për aq kohë, sa do mbash premtimet që na ke dhënë. Jo ai kryetari që bën çfarë do, por ai kryetari që ka marrëveshje për të qëndruar në atë karrige nëse do mbaj premtimet sipas grupeve përkatëse. Kjo është fitoria më e madhe e Trumpit në atë kongres. Çfarë fitore? Ata e kanë dobësuar pozicionin e kreut të zonës amerikan në 100 vjet, më aktiv dhe më të fuqishëm se ky që kemi parë me këto komisione që punojnë 24 orë ditë që po e demontojnë shtetin e Obamist që vazhdon Bideni në mënyrë kaq perfekte. Ata po punojnë për ditë dhe po zbërthejnë para gjithë amerikanëve duke i shpjeguar çdo qytetari amerikan dhe liberal dhe demokrat se çfarë shteti u ka ngelur Amerikës ndonjë. Pse quhen shtetin Obamist dhe edhe Bidenist, ndërkohë që përpara Obamës ka qenë Bushi dhe ka qenë dy mandate. Për para Bushi ka qenë Clinton, para Clinton ka qenë babai Bushit. Kush ishte ideologjia e Bushit? Kush ishte ideologjia Clintonit? Kush ishte ideologjia Obamës? Globalizmi. Ne po flasim për konservatorizëm, mo zotri. Unë po flas për modelin e ri që Trumpi i ktheu pra atë që shave ti që parë. Mike Pence, ne pse e quajmë Trumpin njeriu që ndryshoi botën? Mike Pence është globalist. Sepse ktheu konservatorizmin. Mike Pence është globalist? Ishte komplet establishment. I pastër kristal dhe e mori Trumpi për negociat me partin, se s'kishte partin atë. Dhe kush problemi më i madh i juve trumpistëve, republikanëve amerikanë sot? Unë jam trumpist, unë jam republikan, konservator. Sa po e thesë? Jo, nuk jam trumpist. Jam trumpizmi, jo, po, se smarova fjalin. Tash, ti e ke pra, një fjali kur ndërtohet, ka pjesë, nuk mund të ndërpritet. Unë nuk jam trumpist. Tani ishte literalisht për fraza jote, unë jam trumpist. Po ndërtoj fjalin. Edhe the, nuk ishte në impresion kur. Po më le të ndërtoj fjalin. Unë nuk jam trumpist, unë jam konservator republikan. Dhe trumpizmi është ajo që e ktheu konservatorizmin pikërisht në peshën e saj reale dhe sovranizmin. Pra trumpizmi është ajo që ngjizja që i ndërtoi pikërisht kthimit të konservatorizmit, sepse trumpizmi është i çastit. Konservatorizmi është i përshtatshëm. Trumpizmi është ajo indicia, më fal, është ajo substanca që ju hodh kësaj ideologjie politike dhe që e ktheu prapë në qarkullim. Prandaj është i madh dhe i rëndësishëm Trumpi në botë, se ktheu konservatorizmin dhe sovranizmin. Pra trumpizmi nuk është ideologjia, trumpizmi është fillesa që nga tani mund të jesh anti trumpist edhe të jesh në rregull. Në çkuptim anti-Trumpist, se ka edhe një... Mund t'jesh kritik me Trumpin edhe mos jesh globalist? Ke mua të kritik sa dush me Trumpin. Sa të dush? Po, da, e sa dush të ne. Sa të duash me Trumpin? Por, ka shumë rëndësi. Unë i marrë në balancë. Kur vje puna brenda Trumpizmit, bëj unë kritika sa të duash. Por problemi që ndronë që unë nuk mund të bëj këto kritika për Trumpizmin, kur e masim agendën globaliste. Për shumë, unë, si Altin, e preferoj shumë DeSantis. Të merë si shumë. Por nuk mendoj që DeSantis i përket 2024.
DeSantis përket 2028. Pse? Se nuk është gati, as DeSantis dhe Amerika. Po për Trumpin është gati se është punu 50 vjet për atë markë që të shkojë edhe ke populli periferik, se njerëzit nuk shohin më lajme, nuk shohin më televizor. E kush do arrit të shkojë drejt DeSantis? Altin, Trumpi arrit më njëherë. Trumpi nëse fiton, fiton vetëm për një arsye, se përballë ka Bidenin që nuk do duhet të kandidonte për një mandat të dytë. Trumpi fiton sepse ka arritur. Dhe frika, frika që ekziston edhe mes republikanëve është që ky njeri megjithëse përballë është le të themi një coftin si puna e Joe Bidenit, ky njeri me mënyrën se si është ndërtuar do bëj të mundur edhe atë që është e pamundur, do humb në garën e Bidenit. Ky kontrollon partinë republikane, po grupojnë punat e gara e madhe, ky ka për ta humbur dhe kjo është frika e madhe. Edhe është frika e arsyeshme. Unë mendoj që një fitore e një presidenti nuk është e mjaftueshme. Fitore e presidentit duhet të jetë rezultative, jo ke numri votave. Duhet të jetë ke puna që ai bën. Trumpi fitoi herën e parë. Dhe Trumpi kuptoi që kishte fituar pa ushtri. Pra s'kishte njerëz, s'kishte staf, s'kishte ekip qeverisës. Dhe Trumpi me natyrën e vet defektoze e ka shumë shtypur punën me njerëz. Dhe ai çfarë arriti të bëj? Gjatë kohës që ishte në opozit, ai arriti që frymën e tij ta përcjellë Partinë Republikane. Dhe vërtet ti mund thuash me shumë të drejtë që mori më pak kongresmen se çdo merrte, po ti ishte pas një qendrim tjetër elektoral. Po çi donte ata njerëz? Edhe kjo është historia. Çe do të fitosh presidencën, po nuk arritë të demontosh të gjithë këtë shtet totalisht të kapur nga deep state-i, nga agjendat globaliste dhe nga elita globaliste. Pra duhet bërë nga ajo që po bën Trumpi, ajo që ka fushat tani, dearmatizimi që ata i thonë, po ta përkthesh pak e vështirë ta përkthesh dearmatimin e shtetit, pra kthimin në një pisqoll politike të shtetit. Dhe ai e ka vlerën jo thjesht fitoj, po të demontoj një të keqe që po shkatërron Amerikën dhe ne jemi sot përballë një Amerike që ka humbur betejën globale. Si ishte Amerika e kohës Trumpit? Ishte bota, ishte bipolare, apo ishte monopolare? Kush e drejton të botën kur ishte Trumpi? Amerika. Kush e drejton sot? E ke bipolare, trepolare, ke për të parë shumë. Kush e prodhoi këtë? Kjo agjend globaliste, e cila gjitha ka Kinën si modelin e saj më të mirë. Të kujtoj një fjalë, një shkrim të Armin Shkurtit, që më ka lënë shumë përshtypje dhe thash, si se kam kuptuar kaq vjet që shoh filma, këtë që tha Armin Shkurti. Tha, keni parë tha që në Hollywood ka 30 vjet, që të gjithë personazhet rusë janë më të këqit, kurse nuk gjen një personazh kinez të keq, ose edhe kur ka ndonjë personazh kinez të keq, duhet të ketë një kinez edhe më të mirë. Që është e gjithë Amerika dhe e gjithë Europa e kapur nga një agjend globaliste që ka modelin kinez. Dhe sot ne jemi përballë faktit që Trumpi, që kishte të drejtë për Kinën që në vitin 2016, është personi i vetëm që ashtu humblesh siç është ai, mund ta thyej në mes këtë deep state dhe un kam bindje që DeSantis nuk e bën dot. Prandaj duhet Trumpi tani që të jetë si kokë dashi që hedh ner këtë të keqe. E di pse në filmat e Hollywoodit nuk ka kinez të këqij? Me e para se është vërtet, sepse ka dhe kinez të këqij. Nuk ka filma ku kinezi është i keq pa pas kinez. Jo, po ka një logjikë tjetër, nuk funksionon vetëm logjika konspirative, ka një logjikë tjetër jo shumë e thjeshtë. Ka pas rusë të këqij sepse ka pas bota ka njohur një histori të një ballavajimi të madh, ishte lufta e ftohtë. Dhe që lufta e ftohtë këto 30 vjet thëm. Ë? Jo, flas për këto 30 vjet. Ka vazhduar për inerci pra. Jo, këto 30 vjet sot nuk ka më, jo nuk vazhdon më. Sot merr me mafinë ruse. Jo, nuk është për inerci. Ndërsa ballavajimi SBA Kin sapo ka filluar. Jo. Dhe në dekadat e ardhshme Hollywoodi do mbushet. Si thatë ju këtë? Sapo ka filluar? Po. Jo, kjo është gabim. E kisha e Kinës ka 30 vjetë që po bëhet, sepse ku e mësoj teknologjin Kina? Universitetet Amerikane, Kanadeze, Australiane, Evropiane, nuk ka përbërë një problem. Ku e mësoj robotikën, informatikën dhe genetikën Kina? Në Universitetet Amerikane, ku se prodhoj Kinën? Amerika e prodhoj, Evropa e prodhoj, Australia, Kanadaja, që do thot Trump i tha, oh, stop, ku po shkoni? Ku po shkoni? Trump i zgjoj njerëzit në mbi këta agendë. Dhe Hollywoodi është pjesë e propagandës. Dëgjo, është kthehemi në diskutimin sepse kjo është them shumë gjëra dhe ne her pas herë vdon hapërdami. E po shqyqy që jam i ftuar. Ajo që s'flas për Trumpi se dije që në gjitha televizionet vetëm duke shar Trumpi, nuk gjeje një njerëz brotë Trumpit në Shqipëri. Nuk gjeje një televizion që nuk i dikush brotë Trumpit. Ky robi që di ka përball. Ky si thua është e ka me Trumpin, po jo me Trumpizmin. Trumpizmin unë e pëlqej shumë përgjithësisht. Edhe unë do votoja për në këtë rrethan, po isha amerikan. Se ti merresh defektet e Trumpit. Po ti isha. Jo, nuk janë të vogla. Një defekt është ky, që ke edhe ti. Nëse Trumpi thotë një gjë,
Ju gjithë e shndrojë një dogmë. Një dogmë. Nuk e pranoj kështë. Për ty, votën zgjedhjet? Absolutisht, po e kam thënë për para se ta thoshe Trumpi. Se kutit ishin Sorosit, gjithë makinat elektronike. Kompania është kompania fondacionit Soros. E keme dokumenta, e keme fakte të prova. Në qofë se njëri thotë, zgjedhjet nuk janë vjedhur, ai mund tjetë republikan dhe jo globalist? Nuk ka asnjë rëndësi që thuash janë vjedhur si janë vjedhur. Njerëzit flasin mbi perceptimet që krijojnë dhe mbi faktet që dinë. Unë flas mbi faktet dhe perceptimet që kam unë. Unë shpreh bindjen time, nuk kam asnjë problem me dikë që thotë nuk u votën. Unë nuk kam asnjë problem se dikush ka mendim ndryshe. Ti Mike Pence-in e konsideron globalist vetëm për një arsye, sepse ai në 6 janar ai nuk bëri atë që doje ti. Dhe që donte Trump. Më vjen shumë keq. Vetëm për të. Po ta bënte ai, si Mike Pence sot do ta kishte shumë xhan. Jo, s'është tipi, nuk është tipi. Tipi im është DeSantis, tipi im është Donald Trump, janë kjo është janë kjo kategori. Ai njeri që u zgjodh Mike Pence. Çfarë mendon për Nikki Haley? Çfarë mendon për Nikki Haley? Nuk është tipi im prap. S'është. Tipi im është ai lloj republikani që është i vërtet, i drejtë dhe i qartë. Nikki Haley është pjesë e establishmentit. Edhe ky Mike Pence ishte, po pse i duheshin Trumpit? Po do negocionte me partinë. Ai duhet vendosë njerëzit që të kishte raport me partinë, sa ai nuk kishte lidhje me atë parti. Ai atë parti e gjeti komplet të bërë copash, një parti globaliste, e cila i shërbente komplet një modeli pa asnjë lidhje me atë që quhet konservatorizëm dhe sovranizëm. Prandaj Trumpi është i madh, Trumpis bi pati vlerë, sepse prodhoi konservatorizëm, e riktheu konservatorizmin. Dhe unë prandaj thënë nuk jam Trumpist, jam konservator, por Trumpizmi është ai që e bën konservatorizmin. Dje Trumpi për televizionistët, Trumpi pasi doli nga gjykata e Floridës në Miami, ai shkoi në një restorant, aty ishin mbështetësit e tij dhe ai me disa mbështetës aty në këmbë siç ishin, filluan të luteshin. Dhe mua më duk vendja ti, Amerika, si me qenë Arabia Saudite. Sa gabim që ishte kjo. Kam shkuar në gjykatë me Pastor Akil Pano, me Erald Agën, kemi fituar gjyqin me agjendën LGBT për mami dhe babin, më dëgjot lutem me vëmendje, dhe gjë më të bukur në jetë, s'kisha provuar, një shije kaq të mirë, kur mbilleshin grup të rinjës dhe luteshin gjatë kohës që ishim gjyq. Shkonim, hypnim kur ata po luteshin, ktheshim gjë duke u lutur, dhe ditën që u dham lajmin e fitores, ata shpërthyen në lodhë dhe ngzim. Ku ka gjë më të bukur se ai fenomen? Si ti je musliman, si ti je krishter? Ku ka gjë më të bukur se ajo ti lutesh Zotit? Ajo është paqe me veten, po është dhe e bukur dhe ti merr forcë. Dhe e diçm ka ndodhur me pastorin? Sa herë ata i kapsha në momentin që po lutesh i para se të futesh edhe kthesha, unë kisha qenë më në formë në komunikim gjykat kur ata vazhdojshin dhe i gjeja duke u lutur për jashtë. Nuk ka ndonjë problem të lutesh Altin. Problemi është kur ti le të themi një kur lutet për Trumpin. Jo, për Trumpin. Problemi është kur ti le të themi natyrën laike të një shteti që konsiderohet një prurje e madhe nuk ka të bëjë vetëm me të majtë. Kjo është krimi më i madh që bën Amerikës, që e zhdukën fare fen nga çdo gjë. Prandaj nuk e përfundoi kështu. Nuk e zhdukën nga hapësira publike, po jo, nuk e zhdukën. Gabimi më i madh që bën ata. Sot po e paguajnë. Pse? Po ti shikosh ç'ndodh në Amerikë. Ta marrin fëmijën, se fëmia mund të ketë pas një krizë identitare, dhe shkon i fusin mos të hapi diskutim tjetër që kërkon. Dhe shkon i fusin hormone dhe i fusin ilaçin që përdoret për të rrethur pedofilët, për të ndryshuar seksin pa lejen e prindit dhe ja rrëmbejnë prindrit me gjykat. Jo, nuk mund ta mbyllim atë gjë se është. Po ky është fakt, po ja, nuk është fakt tani, ai thua fakt. Kjo janë gjëra që shpiksi tani, ai thua këtu. Po fakt, si ishte kjo? I ke Los Angeles, i ke San Francisco, këto janë gjarë të vërteta që kanë ndodhur, i ke të dokumentuar, i ke në media këto gjëra. Ka 5 minuta që më bëjnë shenjë për ta mbyllur. Kjo është e biseda që unë pata me Altin Goxhaj. Sot kam pasur të ftuar edhe më bëri të humbas të harroja të ftuarit. Vangel Dulën, kam pasur të ftuar të mirë sot. Vangel Dulën, me cilën bëra një bisedë interesante dhe Primo Shlaku me cilën bëra gjithashtu një bisedë interesante. Po biseda më interesante ishte biseda me Altin Goxhaj. Koha do flas, sepse dy herë që më ke ftuar ti era, të gjitha videot që kam shpërndar, kanë kap kështu rekorde që kush mundi ekstrem ti kam çuar biles, ti shohësh, po çfarë kam thonë ato emisione? Bash do shihemi pas nesër të premte në orën 21:00. Ndoshta edhe me Altinën, ta mendojnë, flasim pas emisionit. Dhe atëherë, tung.